Quindi tu bella, quindi? Chi mi era? Mi sa da GameCast TV, un io mezzi, qui ho Minecraft era. Hade! Podu, me hamzet, me fol. Ce tu kshur? Ce ce tu? Papa. Ce tu kshur? Podu, me hamzet, me fol. Unë po thom për luftë moderne, luftë sodit është i mirë Battlefield 4, shi. Po krejt komplet loja Battlefield nishin e kam bo sikur live, kur kush lun mundet me po. E ka ekstrem grafikin e mirë edhe e ka qatë ndjenje që po të shtin 100% aty. Ty s'po të pëlqen Battlefield nishin, ja? Jo, vala, mu shoku, kam pëlqen shumë Battlefield 4, shi. E juve? Jo duheni me shkru një koment. Shkru një koment a pi u pëlqen Battlefield nishi a Battlefield 4 shi ma shumë. Qa për menon, a ku me pas ma shumë Battlefield 4 shi a ma shumë Battlefield nisha. Zdi baba, e shojim. Shë zdin. E shojim. Pse s't pëlqen Battlefield nishi, për shkru ma pak. Se është diqish falidhe, snajpi, edhe krejt ato sene. Edhe ato tinkat, edhe krejt aja, iiii. Krejt falidhe shok. Së ka i pëlqen Battlefield nishi. Ky sikur shumë për jush nuk mundeni me kuptu se është loja e bome në kohë luftë parë botore, për që ta shumicës si ju pëlqen Battlefield 4 shi se i kini orë moderne. Amo grafika o ma e mirë në Battlefield nishi. Këti i pëlqen Battlefield 4 shi, po edhe po vjen që thu po mljodhë, kur po luju në Battlefield nishi, Ky po mljohet ma bon ton kohën. A përshe që është duhet me rejtë to? A duhet me tre? Jo. Ta thej dorën. Qysh? O në gjithë në gjonë që ti e kondër me Gregor. Ja. Që tash unë e postoj një video që më njerën bas tash e postoj një video e kini Battlefield Nish. Katërsh. Nish. Katërsh. Jo më dalë me snajp. Do në më gjujt me snajp. Hamze ka këshirë që atë video edhe i ka pëlqyj, po ma keqës i ka pëlqyj shumë se nuk i ka lujt kjo, din. Spelo me lujt, për rej. Edhe me mlion ti Battlefield Nish s'kisha lujt. Cool, a po? Jo. A s'do me po video Battlefield Nish, a? Jo, ti malen Battlefield Nish e në ti ik prej dhome su në heke Battlefield Nish e në hi, në Battlefield 4. Kome ta shlu Battlefield 4 Nishin. Ha, po e ki po ti në Xbox Battlefield 4 shin? Po, pse? Se sa si ki po? Cool. Qe muj, një muj. Unë e promi kom shlu. Për një me? Po. Jo, po, po, se s'kanë zonë ven. S'kanë zonë ven. Kur e ki po ti? Sot e kom po. E kom po u konë Battlefield ka a njëshë atë edhe atë e forë. Ajo fotografia? Aha. Aha. Për një me e kom fotografia u konë. Ku që s'kupta njeri e. Kur s'ma kishë shlyt? A vë do më lirë? Hajde. Që s'ta shpelezim? Hajde, leze. Ta shojmë, ta shojmë, hajde. Kime, qka me të marëm në ti? Për qka, me qka për lidhëm? Me Xbox. Du me thonë nëse fiton, ti ma merë Xboxin. Po. E nëse fitoj unë, qka? S'mi jepë këto dhe në gjësit. A, veç unë me jepë dhe më s'me jepë. Katoni, nëse fiton ti, ma merë Xboxin. Po. Nëse fitoj unë, nuk ta jepë Xboxin, a? Po. Ashtut, hajde. E qka me marë unë e nëse fitoj? Ha? Qka me marrë, qërë, kjo gjithë për të me fitu, nëse fiton kjo... Qërëja e dhe gotën e kotë Barcelonës e... Heke mërë këtë gotë se për ta thej... Të, matë fortit. Matë fortit e donë Ronaldon. Ja, se duve la heqë. Ej. Eh, Messi në du ma shumëti. Pse Messi në, është njëri prisht. A, është legend. Legend? Legend? Se Ronaldo të shko atje, t'i prej ka ta. Tu jo hi edhe bëkse dhe tu ikë. Që sa pijame dhe bukri. Tash është dvonë, gati dhe të sati u bo me, u shku me flejko. Nënë dhe 18. Gati dhe të është. Nënë dhe 18. Ku, nënë dhe 18.
sa parkour është. Po unë e kom mbas që ta 20 minuta o mbas. 20 minuta mbas, a në prës është asë në nëcati. 20 minuta mbas është. Që që është i dalë një brejnë atë tina. O, këto e mës. Qërë unë e kom krytë që të qenë. A haj ma ta, më nëshme marrë kështët fejsin të ndë. Fejsin të ndë, a, bërë ma i, a. Do shme qitë kështu ofë, haj, haj. A dhe të që? A mundesh, a pak. Sa është e ma dhe fejsin? Po matë. Që? E pëse pe afron? Jo, po matë, po dush me po kështët. Qërë, qërë qështu? Qërë qështu unë e kom krytë matë masë ti? Qërë tash, skuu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 u
Hajde, 10 minut. Qëtë ti dorën të unë? E pse heke dorën? Me qitë. Hek ma qëtë gotë pishtu. Hajde, hajde, nëse qëtë se heki. Qëtë me burë, e që po. Qëtë! Qëtë! Deshte, a? A pse, deshte me ma hi. Pri nesre të kitë ndalu me kompjuterin. Qo nesre dile, a? Po menoj sot është dile, ju pe këshyni sot. Sot e ko... Nesa është shunde. Po një me është, jo. Sot e shtunde, e shtunde sot. A mu sot e ta pe këshyri në vidon? Na pro me kem bo qëtë video. Shtunde ne kem bo vidon. A po? Po, vëlla, te kem bo zivne. Unë e kom bo shtunde. Po e si shiri këto lorëna të batëve të njëshë në rek. Qështë do mure këtë djali? Hajde. Ku po do mure në pijame? Oh, miro, miro, i fortje, i fortje. Vesh nesër ku me ta gjep dikon më hallë me të shtime tre. Kon. A e ki mo, kur ki me i për rrypë të zikar atër? Në pram verë. Edhe rrypë i zikë kryet edhe s'ka më ku gjemë i bo, a? Shtë në më ratë gumë rada? Hek ma që t'gotë, Hamza. O, s'ka me jek që këtu ku me najtë kjo gotë. Barcelonës. Futbol klub? Barcelona. Barcelona. Oshtë ekipi fort. Po nuk e du. E du në ata të fëllëqant. Hekmi pishtu. Ronaldo e da. Hekma pishtujt. Hekma gotën pishtujt, po të thëmë. Gjire me kesha. A do me hek gotën? Ma? Pa të me e gotën! Jo! Zdo me e gotën, ha? Ha! Shpon dit që të qem randa e. Këthej kështu gotën? Qështu? Po. Apo ni? Këthej që të nëvesh? Apo ni? Nëse në njo. Mo mërë se dhe dhe sokin? Hek ma gotën. Unë e sonte, kur këmë fletë kjoj, këmë marrë që t'gotë, këmë i agjujt për dritarës jashtë. Aha, që ti dhe të euro. Dhe të euro për i gotë? Po, shtë të euro e më shumë i gotë. Abo nënë e të dhejtë? Hmm? Nënë dhe euro e të dhe centë. Po, mëre? 7 euro kje për që t'gotë? Po. Pse? Për me vlejë, pse? Po pse mi jep 7 euro për përlogë? Pse mi jep ti për Real Madrid bërlok? A të thonë, onë atje në Viva, kërë kom po, këto e kom po Real Madridin dhe e kom gjyte e kom thuj Real Madridin. Edhe kom ik për i Viva fresh. E pëse s'ma ki ble? Ha? Të kom thuj, të kom ble, jashtë kom dollë, edhe të shpia e kom thuj kështët. A e ki dhuj, a? Po. Musë, tëna musë që ditë nesër kur ta thaj ju në qëtë ti. E kur e më shef ju në ku kime gjeti? Po ti kime... Soba, të... Qërë kësë sënë të ku me shkun dhom dvet me flej? Po, ku me arru që të ashtu, gotën ku me arru që të në tavolin, po pata të të selo. Lea të shishe, lea të shishe. Le. Lea ratë gotë. Si ku me janë një? Ani që që, a të bona të fëzë i Barcelonës? Jo. Po, normal që zbona. Si kom dhe djetë me mërkon, do të mi pas prejtë. Prej gjashve, a? Prej gjashve dhejnë 15 vjetë kretjën me Barcelonë.
Kupa e re e Barcelonës. A keni pa shok, zdi sa ka fitu sot. Kush Barcelona? Po ka lujt. Qysh ti, po këqyr Barcelona kishe ti për të fëzi Barcelonës e s'pëdin sa ka fitu. Po një kom shku trening. Ufu, kër kam pa dy, kon trening tani kom e pa. Krejt, si me pas diqka në kry une, ha? Si me pas ftoft diqka në kry. Se me bune këta? Shok, kena me bo një video, kër e marrë në thiken, edhe ngulli këta. Edhe të nështë? Edhe unë ja marrë kanalin, edhe krejt videot kom ja shvjo, edhe me njësë unë vet. Po për qëka ta kom qelu në kanalin tënë? Unë kom e shvjo edhe ata. Këtë ki me shluja? Kujt! Edhe kom e pysh këtë Xbox këto që është. E, që du me lujtën aty? Kur gjo, kom e ta pysh këtë domen. Edhe këto kompjuter e kalzoj, kalzoj. Këtë kompjuter e kom e ti pysh. A s'du mu boti gamer të na? Jo. Pse s'du me lujtë lojnë, a? Veç Battlefield 4 kom e ti. Kur gjo ti mu zbo veç Amido Flak? Ha, sa pedon? Tri kime që t'mi qëtu për para. Ma. Ma, leja thikin. Oj! Të si dem? Pëtjen dhe që frizurën? Qfar frizeri kom të forën? A, 2 euro! 2 euro për kur gjojsh? Shok! 2 euro e, s'ka 2 euro! Vlogi tjetër, kur hinë ma vërën? 2 euro! Katale! Jo hinë, du me po ata to me po, 2 euro! Po s'koptima? 2 euro! E qa do me boti me 2 euro? 2 euro! Për çka? 2 euro. Nuk më kishe. Për flok, të kom qenë. Ja. 2 euro për thamë. Kur hinë? 2.50. Më mire kishtë të shemi. Ose shkojmë dhe rinë qenë. 3 euro. O më mëre. 5 euro. 5 euro. 2 euro. A bo me ta folë Battlefield në 4-shën? Po, hajde. A në duesh me shku dhe rinë 4 euro? Dhe i 4 atavë. 2 euro për thëmë. Qa kështë? Ku me marë pare? Meri. Gjinja s'po klikojnë në reklama une me... Ku me marë pare? 2 euro. I ka pare për zhoj! Zhoj! I ka pare për YouTube e s'shok. 50 milion. Ma shumë se pjot i pa i ka. Ko e pas ma shumë. Unë ka me kalu këta që tash. Shok, bom një subscribe. Keni su... kanali ka channelin tem dhe description. Shihemi të nërshme!